Kryeministri Edi Rama ka reaguar në rrjetet sociale pas kërkesës së gjyqtarëve për rritjen e pagave. Ai thekson se magjistratët kanë kërkuar këtë rritje në mënyrë të fshehtë, ndërsa mënyra se si u ballafaquan në gjykatën kushtetuese sipas tij lë shumë për të dëshiruar. Ai shtoi gjithashtu se SPAK nuk ka mbështetur këtë kërkesë për rritje pagash në stratosferë. Këta njerëz mund të përdorin pushtetin e tyre për të shkelur mbi qeverinë, mbi parlamentin, mbi dy pushtetet e tjera dhe për t'i rritur pagat vetes. Që të mos kishte kohë që të merret paktën pjesën e presionit. Domethënë, ky i thot gjykatës që thash ta bëjmë kështu tinës këtë punë pa e pasur mendjen tjerët, edhe qeveria kishte zgjedhjet se kishte mendjen ke ne, dhe me këtë rast ti merrim buxhetit shtetit, ti merrim shqiptarëve nga taksas 37 milion euro. Aq është shuma. 37 milion euro të tjera. Dhe çfarë kërkojnë konkretisht gjykatësit është faktikisht rreth 1800 euro rritje. Rritje, jo pagë, rritje për gjyqtarin e shkallës parë. Rreth 2000 euro rritje për gjyqtarin e apelit. Dhe rreth 3000 euro rritje për gjykatësit e SPAK-ut, plus BKH-ja, SPAK-u etj. E duhet të në faktu që SPAK-u nuk i është bashkuar kësaj iniciative absurde, dhe kjo i bën respekt natyrisht. Sipas Ramës, pagat e gjyqtarëve në Shqipëri aktualisht janë të barabarta me ato në Greqi dhe 2 herë më të larta se në Maqedoninë e Veriut dhe në Maltëzi. Kreu i qeverisë gjithashtu tha se shpreson që gjykata kushtetuese të mos lërë një njollë turpi mbi shoqërinë dhe të përqendrohet në çështje më të rëndësishme. Të njëjta me pagat e gjykatësve në Greqi, në një vend të Bashkimit Evropian. Dhe ndërkohë janë 2 fish më të larta sot siç janë sesa pagat e gjykatësve në Maqedoni dhe në Malinezi. Ja, thot, na vini një vlerë fikse, thot, se si mund t'i lihet, thot, ekzekutivit apo legislativit sa herë t'u teket për t'i arritur. Pra duhet një sistem reference, pra si mund t'i lihet parlamentit, si mund t'i lihet qeverisë kur ne kemi në dorë çekiçin dhe i bijem si t'na teket ne. Kur ne kemi dhe gurin dhe arën në dorë, thot ky gjykatësi. Dhe thot sistemi referencës më i mirë, thot, është ai që pasqyron ndryshimet reale, thot, dhe rritjen e çmimeve, thot, siç u zgjodh në 2016. Domethënë në 2016, kur ne zgjodhëm një sistem reference, i cili ishte i bazuar në qëllimin e mirë dhe të madh që gjykatësve t'u jepnim paga më të larta se të tjerët për të mbështetur pavarësinë e shpallur me reformën të tyre, dhe në këtë mënyrë i ngritëm mbi presidentin e Republikës, mbi deputetët, mbi të gjithë të tjerët, për t'ju dhënë një sinjal shumë të fortë të vullnetit për të pasur jo vetëm një drejtësi të pavarur, por dhe gjykatës që të ndjehen shumë të respektuar dhe shumë të mbështetur, duke marrë paga super, ky thot ta bëjmë tani, thot, përgjithmonë. Domethënë, Shqipëria të mbetet i vetmi vend përjetësisht ku gjykatësit marrin paga më të larta se gjithë tjerët, pra mbi presidentin e Republikës. Rama ironizon gjithashtu argumentin e gjyqtarëve duke thënë se nëse do të zbatojë njëjti parim për të gjithë, atëherë edhe punonjësit e tatimeve do të kishin të drejtë për rritje pagash për të ardhurat që i sigurojnë shtetit, ndërsa mësuesit që ndonse nuk prodhojnë të ardhurat direkte, kontribuojnë në mënyrë të jashtëzakonshme për të ardhmen e shoqërisë, nuk do të përfitonin.